On this day. Më 26 qershor 1730, lindi Charles Messier, astronomi francez zbuloi objektin M në hapësirë. 1824, lindi fizikanti dhe matematicieni William Thomson, inxhinieri skocez është babai i shkallës matëse Kelvin, shpiku dhe telegramin transatlantik. Sot është edhe ditëlindja e Robert Borden, kryeministri i tetë i Kanadas, lindi në vitin 1854 në Grand Prix, Nova Scotia. 1917, lindi në Medvegjë, Idriz Ajeti, albanolog i njohur, ligjërues, studiues, kryetar i Akademisë së Shkencave dhe politikan. Më 26 qershor 1956 është data e lindjes së Chris Isaak, rockeri amerikan i famshëm për këngët Wicked Game, Baby Did a Bad, Bad Thing e të tjerë. 1968, lind në Milano Paolo Maldini. Maldini është një ish futbollist italian i cili vlerësohet si një nga lojtarët më të mëdhenj të të gjitha kohërave. Nofka e tij ishte Il Capitano. 1970 lind Chris O'Donnell. Aktori amerikan ka interpretuar te School Ties apo Robin Batman Forever. Ariana Grande sot feston 32 vjetorin e lindjes. Këngëtarja amerikane lindi më 26 qershor 1993. On this.